Албанскиот јазик ќе се користи во државните институции и банкнотите. Албанец ќе биде председател на собранието. Вели првиот интегративец Али Ахмети во интервју за Ројтерс, за прв пат откривајќи детали од договорот со социјалдемократите. На парламентин Република се Македонија, не се унијам креатар и парламентите, он фляс на Джун Шипе. И одеќ сеансат на Джун Шипе, Шипја е шкруар дhe архивуар në të gjitha institucionet më të larta shtetërore. Ky është përdorimi zyrtari i gjuhës shqipe. Aktualisht shqipja në Maqedoni është zyrtare, e shkruar dhe arkivuar vetëm në nivel lokal. Vodnos na politikata kriza, Ahmeti veli deka može da se vleče so godini, no poračuva da ne se pretvora vo međuetnički sudir za partijski pridobivki. Çështja në Maqedoni është çështje politike, do thot situata kriza është politike dhe kriza politike zgjidhet me mjete politike dhe jo kjo krizë politike të shëndrohet në përplasje ndërjetnike për përfitime të politikave ditore të partive të politike në vend. Сега е моментот да се затвори и прашањето за албанскиот јазик, додава Ахмети, додека откажувањето од албанската платформа тврди би било погрешен чекор. Ту мунд јепет шкас шиптарвет, për një tensionim të situatave të ndëretnike shqiptarët. O thot, kanë qenë durimtar, shqiptarët kanë pritur, që në rrugë institucionale, në rrugë të mirë dhe të drejtë, që ky problem edhe të mbyllet. Tani është momenti ma që edhe gjuha shqipe që të mbyllet në proces të regullt legislativ. Во својот извештај Ројтерс наведува и дека уставот на земјава не е јасен што ќе се случува доколку председателот одбие да ѝ го даде мандатот на една партија, ниту пак постои рок за формирање на владата.